Qyteti i Durrësit ka mirëpritur edicionin e 18 të Festivalit Ndërkombëtar të Muzikës së Dhomës. Nata e parë mbrëmjen e së premtes u hap nga kuarteti i Torinos me një eksperiencë 35 vjeçare. Spektatorët shijuan muzikën e Ezio Bozos së bashku me shfaqjen e filmit The Lodger. Nevila Kalaja, drejtore artistike e festivalit, thot se ky ka qenë një vit i vështirë për organizatorët dhe rrjedhimisht numri i koncerteve vjen i përgjysmuar. Vështirësitë e këtij viti na kanë bërë që të tkuremi pak në numrin e mbrëmjeve, por duke shpresuar që viti i ardhshëm sërish do të na sjellë një hapësirë më të madhe, si për instrumentistët e huaj që vinë me eksperiencat e tyre, por akoma dhe më shumë për instrumentistët shqiptarë që jetojnë këtu dhe dëshirojnë që të kenë eksperiencat me instrumentistët e huaj. Ndryshe nga vitet e kaluara, ku Festivali Ndërkombëtar i Muzikës së Dhomës mbahej në Muzeun Arkeologjik për shkak të rikonstruksionit, kisha Santa Lucia hapi dyert e saj duke e mirëpritur këtë vit. Shtëpia e Zotit hapi dyert me këtë atmosferë kaq të bukur, me këtë akustik kaq të mrekullueshme që na ofron dhe sigurisht me dashurinë që transmeton gjithmonë. Si parin, festivali pritet ta ulë mbrëmjen e 23 korrikut me instrumentistë dhe profesor të Western Balkans Youth Orchestra me pjesëmarrjen e instrumentistëve gjerman, shqiptar, çek dhe spanjoll.